pavarësi shifrës prej 30% më pak botimës të reja, panajëri i librit pati po aq vizitor sa një vit më parë. Në fund të eventit tradicional të muajt nëntor, organizatorët pohojnë se gjatë 5 ditëve të panajërit, ai u vizitua nga gati 90.000 lexues, duke deklaruar se blerjet kanë qenë të njëjta me panajërin e 2012-s, rreth 600.000 libra. Nëse i drejtohemi termit bestseller në kuptimin e vërtetë të tij, do të thënë të shitjeve më të mira, më të rralla, më të jashtëzakonshme, atëherë kemi pasur shumë libra të tillë, qoftë autorëve të huaj më shumë natyrisht, po qoftë edhe autorëve vende. Por nëse edicioni 15 pati si risia të librit historik, për shkak të 100 vjetorit të pavarësisë, ky i këtij viti nuk kaloi pa shqetësimin e shkrimtarëve dhe votuesve, lidhur me protestat që zhvilloheshin jashtë ambienteve të Pallatit të Kongreseve. Ky panel do të mbahet mend padyshim edhe për faktin që ky u gërshetua me protestat e mëdha popullore. Dhe nuk mendoj që dëmtoi panelin as pak. Edhe pse libri elektronik vijon të jetë një tabu për votuesit tan, kur në botë panajërit e librave krahas variantit letër, kanë edhe atë që njihet si e-book, 94 sendat e botuesve të edicionit të 16 u dominua nga letërsia e përkthyer, përfshi edhe atë për fëmijë.